21 vjeçari ka hyrë në dyqan për të blerë karamele, por del nga aty si milioner. Një diplomuar në Universitetin e Boltonit ka fituar një shumë prej 1 milion eurosh dhe dëshiron të përdor parat për të blerë një makinë Aston Martin, por së pari duhet të marë patentën. Alex, 21 vjeç, bleu biletën me fat në datën 9 janar. Tani, ai nuk duhet të shqetësohet më për borxhet studentore dhe dëshiron të hyjë në industrinë e muzikës. Ai është shprehur: "Unë hyra në dyqan për të blerë karamele pasi hëngra dark dhe mora një bilet. Ndërkohë vura re që të tjerët më shihnin. Ajo fitore do të transformoj plotësisht jetën time dhe ata për rreth meje."